Ditë e re në pak e re. Po? Se di, a e re, a çfarë është, neve s'po na duket e re hiç. Fill po na duken, fill të vjetra. A, për Zot, sa kur më ka zonë nata, më ka qelë dita sot qashtu. Po qashtu po edhe unë s'po muj me thonë se qashtu edhe unë jam. Me na boll po mununa me hjek e ta harraj po s'harruhet te shkoj tej. Inshallah i ka ardh fundi mo. Valla më ka ardhë kokaran me thonë edhe një qohet edhe gruës me kallzu se floka që më ka dorë gjë mërzien që i kom pas dje, veç Zoti bon të rahmet. Nuk po dalkan edhe mend ku dush ti e qysh dush ti, se dje kom pas zjarm të madh. Po unë e pe di, e kom dit edhe pe di, po s'po kam çka me bo. As për ty, as për veti. Fill inshallah Zoti na drejton. E nxjerrmi qatë hakin tonë që kena me nxjerrë edhe në të bon çka të bëhet. Po, kish me të frikë, më frikë. Frikë, unë jam bo gati kish me të për qatë punë. Kish me të pas bon Zoti me krye. E se kur i vjen dakiki nuk e di. Unë thash, une, ti ja, une. Po ti po thu, une, bon shka dush. Ja bre, ja se gratë e fiseve s'kanë nxjerrë hak. Ah, gratë e fise për evlat, nuk jam grue fise hiç. E di, po hala unë jam gjallë, kish me të Zotin e pas më unë më. Atë hesap. E, mira nona, mira. Sa kena përjetu na? Kush mos përjetu? Shka ti bashkë është? As më po rri njeri me një ven, as më po del jashtë, nuk e di. A thu, fill na jena, na ka në qa fill neve, a. A krejt bota o qështu, a nuk e di. Jo bre, ja, kish pas thonë ai meq me tha, u kall bishti, u kall këtë njoja, po haki shka s'kam përjetu. Po ti qysh në bukë tonë, në mal tonë, në zabel tonë, e ne i mshelën derën me therë, po na duke se halki kam pas ka një vrasje, dy vrasje, tri vrasje, shka s'kemi një, po. Po i gjithë kush e ka në vetin. Gjithë kush e ka hollin e vetë. Ne kena turin, ajtë vetin, ajtë vetin, kejt. Po. E di mu po vjen diqysh si ranë që pinimi do fjale, po dolin e cuti që si kanë gja aty në kur gja. Që keme e keqe, Po i as bes nuk lypin, as hiq. Po i bes, nuk është ka me lyp ai mo bes. Unë e kum qu njerin atina. Edhe e kum kallzu për te që të pas ka pas mo pisotit. Ku të zatethmi, nuk dihet, se kur kris pushka nuk dihet, në është vrat edhe mo. Po me ditë e dim, edhe besa pak ma shumë shumë ka vra ajo që si ka ra fort vetit mas hiq. Si ka nolë në as punën, as orat, as hiq, as. Se janë të ranet e na. Deri sa ka besë, le delet i punon këtë. Ata kanë dalë qashtu. Po dhe po, kanë dalë. Selame ju ka shku të shpia. Që tash ta këshyrë. Tash të kam menën me dalë unë, në dalë tajt ta këshyri që shpo del. O, hajde Bajram. Edhe hajde, po shërë. Hajde, musafir. Hajde, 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 hajde. Qysh je si je? A je mirë? Si je, a je mirë? mirë. Ka edhe na s'po më hec as një netën. Hajde. Tyve, edhe ka ka dalë parë, por që nuk keni në pra parë, thash po i mrena, se edhe s'jam ja ban gjivit, edhe thash, nuk e di që ajnë këto. Hajde mirë se ke ardhë. Mirë se e gjetë. Shërë, dhe rahat. Po je mirë, vëlla, qysh je? Hajde, të valla e E qenë. rahat? Mirë dhe motër këtë Po rahat. mirë ja pas ke bo. Valla edhe motër, që një kohë dhe mua ka një rëndë se të më zonë. E nuk mujta me nejtë e shpia, po orë një këshysh ka një të bon, që që keni renët, Mirë ja pas ke bo. se valla, pe di që nuk e keni letë as jo, po, sa është vitë jofsha. A po keni me hangër, me pia, po keni Valla. me gole më shumë. Me hangër me pi, gjithmonë kena pas e kena me pas. Po as hahet, as pihet, as nuk rrihet. E di, valla, me motër, e di, po. S'mujta me duru, valla. E po ta qemë, unë jo po pak. Shumë mirë pas ke moqë, pas ke ardhë dhe ke ardhë taman, taman vakt. Edhe na kem të bu muhabet, kem të kojt djertë që ty me plakën. Se më duket e din që unë ja kom quni se lam atyne edhe ja kom thonë mu më shel. Po be valla e di, po. Që ata dhe erdha. Sa shambata, e. A e qojë më në njera, kanë që ata në njera. A po dije çka të bo kjo puna. Unë e kom qu njerin edhe i kom kallzu se te që të e pas ka pas. Nashta më vret edhe ai mu, se nuk dihet, kur dalin burrat në mejdan, nuk dihet qysh, qysh përfundojnë. Po se lamën e kom qu edhe jam marrë vesh për këtë punë dhe kësmet zotin e pas bo. E kom do me anën me dalë, e me nxjerr hak, po. Ja ka dali me mëso gotë. Mos e threj fjallën e fundit parën. Se nuk është reni me dalë me nxjerr hak. Se pe mshel një derë tone, e kjo motër nuk kom ku me shku kjo veç vetë. Po shka ma mua, vëlla? A je mirë ti? Qysh po thu mos me nxjerr haka? Po mos më gutej motër, me quna edhe na njeri. E Shka me botën, a? Me e lonë qashtu, a? Po valla, Ja, ky mos mu, mos desht, unë e kam e gjujt. e, jo më i motër se nuk ban, është O i i motër. motës, ti vëlla, mu s'më vyn jeta me jetu mas tina, mo. Valla edhe me S'më vyn. shqiptarit i ka hije edhe mja po gjakin. Nuk është as as i parë, A, vëlla, po as i fundit. e di që... Inshallah, do Zoti është i fundit, po nuk është mirë me dalë me marrë gjak. Se vadjava nuk kanë thonë, na shte duket që hakmarrja shliran. Amo besën e ki që shtrëngon ma shumë se singjiri. Edhe ko dash me vra, do të me marrë dhe hijen tonë me veti. Me dalë me vra një njeri, për mshilja shpjen tonë. Po na se po tha kena ma vra, mirë, vëlla, për pora. Na se kena vra, që po thu ti? Po e djoj motër e di, po tash ka ndodhë. Tash çka me bona më kësaj pune? Po pse s'ndodhi në qëtër kohë të djali jam? Dhe hak se kena pas. Po edhe motër, unë e erdha për që qëllim. Tash nashte ma keni hatrin pak. Ta kena hatrin e vëlla, Edhe po. më tha dhe vllavi i madh, tha shko dhe ti dhe sa i smujti, tha thoje që të love mos t'gutën. Ma mirë me qo na njeri, me shymja dhe në edhe na i ditë besë, edhe më mirë me pleq. Ose me qitë këtë punën në zbura. Po ishte, të ngova shumë mirë shka thove. E po më duket që i të një edhe më të tonë është po të thonë. E po më duket se edhe mos me ngeju në gisht, ke e ka do men. Po vëlla. Edhe bile hiç si bi pishman të heq. Edhe i kallzova i thashën se gratë e sujit nuk nxjerrin hak, po ka kush nxjerr hak, kështu që halo. Po ma e rona, ma e rona po më vjen për këtë gru plak ku me lonë. Për me, kur ma kanë vra djalin, ma kanë mshelë derën me therë, po qëtash të më duket po mshelet për gjithmonë. Edhe me pas dashtë ndonjë sen, diqysh edhe nashta sikur kanë bo krejt burrat se, unë e di se burrat falin, falja është më e madhe se se vrasja. Po hiç be s'i kanë ra vetit mas, ata hiç be s'janë nobël bre. Hiç be s'më ka bo hesap as për njeri bre. Dije, ma i kesi ta le shpirtin grosht. Po, valla. E kom shty boll, e kom shty boll, e shoh mo edhe na jemi plak, mos s'kemi ku me shku mo dhe. Pas ka shkru zoti qështu edhe. Hajde, me ke di, po, me do me marrë hak, veç hasmin që e knaqëm. Valla bila, mirë nuk është. Se m'ja nis, ai ma vrajti, unë ja vrajta, ai apet m'u kthy me vra, edhe si, si popull kena m'u shfaros. Po nësë na po, vrau na vlo. Ma mirë, e motër, këto punë bahen, këto punë bahen e burra. Nuk është mirë gratë me dalë m'u përzi atë. Motër të kam, ama nuk ban, vallaj nuk ban. E di o vlo që s'ban. Po, është mirë m'ja lon, mi gjithë këtë punë, Ja e kë me dalë me po, burra, Na është ma bashkë, mirë. bashkë të dytë kena minu. Mos ti, unë e nxjerri hakin. Pa që me nu, vallaj, mos më vjen mirë heq. Se kjo punë, ma mirë o mu zgjidh mes pleqnorëve, e më të burrave atë, se vallaj, Je bre i sen, unë e di se Nuk edhe, është edhe, mirë. edhe e nxjerra hakin, se nxjerra apet do të më hi nër burra. Apet, apet do të më hi nër burra. Po, e mramja po më doket qështu i paska ardhë. Edhe qatë ditë që e kom nxjerrë unë këtë ples djalit prej fjokit që e kom lanë këtu, me këtë ples kështë me zotin e pas bo, e kam menën me bojtë unë që tashti, teri qatë ditë të që ta këtë që ta nxjerrë hakin. Që shpesha, ju e pas një do menën. Hajr jo, e në hajr ata. Nuk po di çka me thonë më shumë. Veç mirë jo. Që që kena nisë na si popull kështu, kjo punë nuk na qon kërkon. Po, a njëherë po të them, mos o ngut mik, a njëherë me fol, mi marrë do pleqnorë, me mi gjallor, me kushëri dhe me folë një këtë punë, me mos më ngut. Po se nuk je i ri dhe ti ke dona për oda ke nejt boll, dhe ti nuk je i ri. Unë ja çova njerin mu mshel edhe pritja që tri dit e tri net hala hala s'm ka çu njeri që me thonë që a bes po që a, a ta këshyri me shty pak edhe naj ditë a shka me bo. Ai s'foli vrit. Të qysh sikur mi flajt edhe ai kësaj pune, ose o të më bëhen sa, kam jetë ai plakë s'ka shka bën edhe hajt. Ai nështë ta morë një mytë edhe zabelin, ma edhe krunin edhe këtë. Po jo pasha zotin. Jo se një damor sa të më rrej, kështë me zotin e pas bon, unë e këtë punë kam e rrafshu frek. Kur i vjen sa othi nuk e di. Edhe po të kallzoj, pi sotit kam e dal e kam e ru qaty ku ta zonë qaty kam e ru. Vallaj nuk e di, veta pa fjalë. Unë e erdha me një qëllim, thash, keqë të sen, Jo vlla, unë Do të puna keq që i erdhe, ama Ç'po thu, be vlla më ja fol ti hajde. Ç'po po thu? Po jo më motër, po tham ja fol. Ani, jepi besë hala. Si ja. Ama me do me marr hak. A unë ja besë ai dil gjallna. A haj hadhi. Po dhe ata gabim ai motër. Po dhe ata po janë gabim, se do të më rujt ka një herë. E, po qaja, qaja po të shtin halo, se na mot ja kishmi nxjerr Ama nuk u kon traditë jonë e motër me dalë gratë me marr hak. Edhe kush me dalë me marr hak, ka dalë i zoti shpijës. Edhe gratë marrin. Jo bre se më shirë në këtë punë, më shirë në këtë punë. Po mirë, po dhe pak me ndrejt qatë gardh. Po po. Qyre, gardhin, lema mu edhe shio vinë është, shko ti te shpia pusho, unë e ta nrejë që qëto, masi s'më ka metë, se edhe dje unë e keshte nrejë gati e afrova. Po rujo birë që ti ma i ri. Unë edhe plak edhe nuk nuk di diçka se problema. Hajt o babë se nuk dalin mo. E gje kanë gjujt, kanë gjujt pi tutës, se s'kan pas kurgjo për, për naj sen nga treza, po veç kanë gjujt pi tutës. S'kan çka me bo hiç mos e ki gajle. Jo, po, po, jo, se ti me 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 dur diçka mu me ma mshil derën. Babë hiç mos tani se kam me rujt, me 100 men jam tu shku. Shko ti, hin në rije që në... Po, po hina mrena të dhe se shit. Hin qëtu në rajat, mos trok shevi, unë edhe në reqi gardhin. Mos e ki gajle se me 100 men shkoj. Po, anë dhe mirë, po, po ndona e sane nuk... Gajle mos e ki babë se unë e kam në req këtë punë, hiç mos e gut. Kadal, kadal, unë e në reqi. U babë, shka bona, shka marova. Po, ma që e ashtu më hungja pak. Që t'ka po që në e poshtë poshtë, po... Po e po, se roke si edhe në nova këtë tjetëri për mos me... Nuk jam su më të po pa plesë o babë, që ato unë... Por... Jo, që ashtu është po e hek, ashtu A, ta shi mi eritova, s'ki faj. Po. Kesh e kryta që atë gardë. Po mirë, po, po, duhesh më rujtë se na nuk... O, babë. Duhet me tojnë në paran. Nuk e kam njetë më tut, e s'jam tut pi atina që u bon ma i li. E pi një kugjumit plak, unë më tut kur heq. Jo, po... S'ka sha më mbaj, plak është. Edhe s'e kam njetë më nalë. Po Se jo, që të ti- më thonë 100 hera, nuk e kam njetë më nalë më. Ai plak, po nuk i dihet. S'ka sha më dita, bo. E, S'ka sen pi tena. Po jo, ai, po nuk e nuk është hiq, po është dikush në emën tina del. O, s'kan kra, o bob ata. Nuk kanë kra. Jo, po mos e nis. Një plak edhe një plak janë shty më një shpi, e unë më dalë më rujt pi tena. Jem lodhë më të rujt, o bob, nuk po moj. Ë, nuk do nuk do me dal, po duhet më rujt, po se nuk i dihet asaj pune. Mi ka i vjen nuk e sef hiq. Hiq mos E e... ti si pa mshel të zera, mu s'më duhet, po. Hajt bob, hiq mos e ki derë, se derën nuk kam më ta mshil. As kur mos, as zemra mos ka. Valla, Edhe njerëz që i ke qu, ju me njerin që i kishe qu. Po, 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 në ko me që tash ato e ma morë menja Po dhe shka di mëra i kur gjo heq o bob, heq o tena. Po tash ti, unë ati i besova dhe tha Po që tash... jo me bob se s'ka sen pi atena, edhe qysh më thamë, mos e ki gajle se edhe nuk runa mo. Jo, lloj, duhesh më rujt. Pi një plakit nuk pritet o bob, kur gjo se mu kalo shpyrti mo. Ani plak i ri nuk nuk çon pesh ajo heq, vjen ka se prit. Hiq bob, mos u, hiq mos u ban marak, jem të dole në qata druni mo ku është. Rreti që ho pa gajle se hiq kur gjo nuk Unë kam unë po të them mos del. E ti në ta morr He. menja del. Hiq mos e ki marakun. E zoti ma sa të më vdek s'po ngujnë, rinia sot s'po ngujnë heq. Inshallah s'ndodh kur gjo veç. Zoti jep na forcë. Ako ka to, shika pak po. Po jo pret, jo pret këtë që më rrofë. Ani se bereqet aty, bereqet. Edhe ka erdha unë e po që një lloj do mja do mja nis po. Unë i dula me të përcjell. Edhe me të kallzu se s'më falsha në sy motrës edhe pas ashtu se unë edhe pushkën e kom mush. Po dhe, Me kry qatë punë kish me zëtë në pas e ke vendos, a? A, bile s'heq pa një pati. Bëj diçka më. Mos ma presë si më. Le ma këtë punë mua, unë i rata ata. Unë e marr hokën e nipit. Se jo e ne veç dy vetë. Të mshel, të mshel dhe progën e shtëpisë. Le ma mua këtë punë, unë i drejtoj këtë. Edhe për qatë qëllim vëlloj ko marrë ma shumë. Thasha më të kallzu ty edhe le ma mua, s'unë i rata. Se jo vëlloj, atë të bëllë kanë shti. Po s'më falsha në sytë motrës, marrë ke zor. Nuk i flan kjo punë broj, sen se doja për një me qitë pushkë, hin borxh. Hin borxh, do me ditë këtë punë. Po jo se këtë punë e kryon. Po nuk i di që vjen hesapi. Ama net më kështu se shtëpia dhe edhe këtë grua se kom pas jetë mirë, po dera jam u mshel me djalin kur ma vrane, po më duket tash ky mshelet për së. Po mos ma keq, kjo motra jemi shkon dhe kjo e nëntë. Zoti e pas ka shku qështu edhe Po pas e vendosa. pa kismet zotin e pas nuk e hec më vlla. S'o ka mirë edhe naj ditë me prit. Mos me çojnë njeri, mos të lypin besë ajo. Nuk kom kish çu, që disa ditë ja çova njeri më mshel, as nuk kom mshel, as ka çu njeri, as kom ban hesap për njeri. Ta lënë kismet të kry qatë punë që du me kry edhe, edhe qështu. Po shkoj aty ka të edhe shpia, po. Mirë jo. Veç të t'i pesë edhe të rofshi. Go. E hajë inshallah, shënë. Hiç mos përmend ti mos thuj kurgjo te shpia. Tet nishi ka kris pusha. Hiç kurgjo mos ka. Valla me ko ka zara, valla. Ma e fjalën që nuk i ka zërë shpi tet kris pusha. Të të morë në vesh ma mirë që ashtu se sa bohën marak. Hajde. Qa me bo? Nëse ka konë e shkrume, nuk po, s'po kam më, Qa? kjo qa më thonë më shumë. Po kthej aty. Jo, që, që të po das, po shkoj larg, asone. Hajde më dhe Mase, Allojnë hajde shumë. Po puna more mjeshtër. O, mor paç. A je lodh? Jo, s'jam lodh. Po është që të dhe lash të vesh diçka? Qa ki më vetë? Që kjo rrugë? Po, A qëtë ka të nal? Se jam ja bën gjikë të këtë vene. Sa heri këm rona tona, po thash hajtë në qilina po shkurti e, nuk pe di për venin. qa ki më vetë mu, këto janë punë të tua. Qetë që ke udhën atona dhe hajt. Hane, hane. Puna Hajt, mor. këshyri punë të tua, mor paç. E mirë, me porosita mos me dalë ti, heqëm me me dalë, heqëm, heqëm. Daj, bab, qatë gardë, që ty që e patëm pak. Qatë sa kisë ta mora poshtë, qatë gardë për me mreq. E i di sa e kom mreq për marak. Po mirë, mirë, po me 100 parman del edhe kujto që ku, ku je nisë edhe çka je tu bo, të mos dera në para. Daj, bab, nuk e kam njetë më nalë. Pini plakët, e një pini plakët që kam jetë nguju, të shpia që aty nuk priti push më këthuj ata. Që sa vjetë o bo, bo. Jo, a se kam jetë më tutë bini. Jo, o mirë, po ata nashta nuk bojnë kujto, po në më tyni dikush del. S'ka kush me dalë o bob. Ata hu dy vetë kanë metë mrena në qatë shpi. Nuk i dihet, bo, nuk i dihet. Ku më thonë 100 herë edhe po të thonë apet, mos del. Pa izën e babës mos del. Vallai bob, nuk e kam njëjtë mu nalë, pushka të bje bobt. Po, kush ta të pjo bo, po. Si të, si ti, shkoj shti mua, s'kam duhet, për mas kam jetë. Kush po vjet për mas mua? Kërkush. Thash be bob, që sa vjet u zgat kjo punë ma. S'ka push kush me qitë mu. Unë po thom ruju, me 100 parmen, po thom 100 herë, ruju se nuk mu është me ditë ka të vjen. Vallai bob, s'ka ka vjen hiq. Nëse ki atë dert. Vallai të vjen që si ti ta, ta merr menja, se ata pleq kanë thonë, të ardhë ka mos e kujtosh, se nuk e di se ka të të ardhë. Nuk shifet me si ai që del me bo atë punë nuk, nuk del për boll ty me, me të kallzu që Allahu po të vras. Po be bob, po kjo shpi po duj punë. A po lyp, po, Hajvanati po dojnë shumë. dojnë mirë, po tash sa kimi bo. Do të me bo sabër. Kjo shpi u bon, sikur mos me arnu asnjë njeri këtu, o babë. Nuk më me Po, me po, më po. nguju më në kështu. U bo, po punën e kem qashtu qashtu që s'u ndalmi. Po që sa vjet o babë, u bo kjo punë më. Po birë, bo që sa vjetë, po. Nuk e kam jetë më rujtë, o baba e. Sa kanë shku s'kanë metë o birë. Inshallah bëhet mirë. Babë, unë e po them qështu, nuk e kam jetë më rujtë. Unë po them ruju. Mos dil rënë paran, vete Po. pa vete. Pi një plak, jeni plak e shkret, që kanë metë që aty mrena, nuk pritet kur gjapit e ne. Edhe unë kom met pa fjalë, nuk po di njëherë, njëra, që si jena punë, që si kena, të prit jena, A di shka po? Vëlla jam, jam unë tu kogja shumë. po mirë, ani, Po shkoj për marrë do bukë ta hona së këtë. ani bon. Ne be baba jem. Vëllai, tu punu më ka shlu trupi që aty. Ani, po, po, hajde ti, afroj tu tani, baba të kallzoj diçka do sene, do mesele, do, që kanë ndodhur do më herët. Qa ka me ndodhë be babë? Ti je i ri, ti si, si kem rrit këto sene, hajde baba të kallzoj, që se ka ndodhur rasti, sikur i joni, edhe muj me të kallzu naj sen, me të mësu naj sen, A be baba. hajde në zubave së ka dole, Këto gjithë hera janë kono, baba. Qëtu para do kohë, rasti sikur i joni ka ndodhur më herët, edhe ka ndodhur vrasja sikur që po na, na ka ndodhur neve, pleq i kanë maru, pleq kanë ndërhy edhe e kanë pajtu edhe i kanë paj, pajtu shumë, shumë gjashe sikur neve që po na ndodhin, po ata nuk janë gut, se baba di shumë kësane, Po baba, pas na si me të rujtë. po i- duhet më rujt o baba, po Edhe nuk Kështu do të të rujtë, kallzue. sa... Kështu të kallzu i njëjti rast kur kanë hi ples, plesnartë, kanë marrue gjakin edhe kanë pas shka me me marru se nuk ka ndodhur veç me një, po ka ndodhur me dy tre gjaqe në bo. Edhe i kanë marru gjinja. E ti si të gutësh ashtu, nuk mund me të me hikush me të marru, as me, me të bo kur gjo, po po duhesh me ngu babën, Vëllai, babë, nuk jem të gutë. Jem të shku kadal kadal. Kësaj shtëpie i, dy- i vymë punë, o babë. Rusët e temit, mësojnë dhe ja kanë vra djalin edhe babën i kanë vra për, për një herë. Edhe E për shka, o babë? po si rasti jonë për malin vra, janë vra për megja, e kjo është, A kanë zërë hak ata? jo nuk kanë nxjerr hak babës, po E pas na si gjinja e kanë maru, gjinja e kanë maru, duhet me prit, po ata kanë prit, kanë pas sabër, edhe ju në maru sot, a, ju veç një hasmëri, po është shumë tjera baba i di që i kum rrimë në kohën tame, e ti je i ri, ti alo, Po baba ata, nuk i kupton këtë sene, o ata më mirë. rujtë s'ka kanë rujtë, s'ka kanë pajtu. Edhe Po na janë s'kuna kanë pajtu, rujtë. po ata janë rujt, se mos po pas rujt, kishin shku ranë, një mas një. Po, Ai e kish vra, kjo e kish vra, ai tjetri e kish vra, nuk ish, nuk i kish ditë kush, se kush po vret, a kush po qet. Po janë rujt birë, edhe për me ardhë deri te marimi ti nuk duhesh më ngut. Se diçka pa levrit për të mirë, nuk ka me lonë, o mirë. Nuk shkon veç me hajt, se sot del ti vrasin, duhet me dalë lona pet, motë edhe ato i shkon gjak mas gjaki. Jo be babë, pse? Mo gjaki të inë fyt. Hiç mos u tot se s'm vran kërkush. A me nuk i dihet baba, po të thet, ngom të qa e kom përjetu vetë në jetën teme që e kom provu. I kom rri shumë sene, e ti je halon lule të rinit. E ti si kupton këto sene, o birë. Ngo e baba qa po të thet. Shka me bo be babë, hajt fal, shka me bo. Kum thonë baba mos dil se gjithë shka ka fund. Edhe kësaj pune i vjen funi. Po po do të më konë sabërli, i durueshëm. Se gjithçka përfundon. O për mirë, o për keq, sa çka, çka ta ke shkru Zoti qashtu ka m'u bo. Ani be baba, ani. E baba i di shumë sene, ti je i ri, ti si, ti s'i merr vesh këto. Unë nuk po di, di ma tepër çka me thonë, veç po të thom, t'i kesh 100 përmen, kur dalsh në oborr. Kujdes shumë të madh dush me pasë. Ani be baba, ani. Unë adetin kam ja bo. Qysh po Zoti m'u rujt, kam m'u rujt. Rujo, e mira të mirës, rujo. Ama se sa zgat kjo punë e ka zgat vesh o baba im. Po, sa ka zgat, nuk ka me zgat. Ka m'u bo diçka, o mirë, o keq, na do të me konë të pregatit edhe për të mirë, edhe për të keq. Nuk kem, nuk kem çka me bo. Na, bre, baba. Ani, baba, ani. Mos vet për neve që sajnë të pritë. O bir, me prit nuk është humbje. Kjo në, në nuk jena tu hup, kurgjë pse jena tu prit. Po po prit me m'u bo mirë. Do të më na çu besë o baba ta. Gjaja pa i shumë janë me të o baba. Kena met edhe pa dru, do të me dalë mal. Po do të me na çu, po unë i kom çu do njerëz, po nuk e di a kanë shku, a veç janë tu na shti ma tepër, më tu na hasmu ma tepër, a na i kena çu për të mirë, e tashti çka janë tu bo, nuk e dim na. Do dikush do të me na lajmëru neve, o për të mirë, o për të keq. Unë i kom menu që janë njerëz mirë dhe i kom çu, Tash qysh janë ata, ata e dinë vetë. Po, e ata ishin për një farë Hasanin e Tafës, që ja kishin pas vra dhe atina gjalin, e që i kishin pas çu burrat, i kishin pas pajtu. Për çka janë pas vra ata, munesh me ditë, me më kallzu pak se, Po unë ata jam janë, kanë ma i ri, po i kom ni tu kallzu. po ata o bir janë vra për mexha. Për një metër ven janë vra. Jo është e jemja, jo është e jotja, jo një, jo këni. E në fund kanë ardhë që janë vra për kurgjë hiq. Po, Se Allah njeri nëse ka ma me, prek mexhën dikush. njeri ka me dek, ka me lon krejt. Tokën nuk e merr bir me veti, mali nuk merret bir me veti, as një degë s'e merr me veti, me Po, krejt ki babi, me lon. Qatë pasuni do të m'ja lon gjalit tem, do të me trashëgu atë pasuni. Po, po, o bir duhet me ja lon, po, që ajo shka të jetë, le të jetë, unë shtek se s'i kom mundësi me dhonë një për një les, ose për një gurit mexhës, nuk kom mundësi, se unë veç ty të kom, unë e sytë e tu jom tu kqyrë o bir. Hajt be babë mos u mërzit për mua se vallahi kam u bo mirë. Po, po, o bir, po, është e mira të mirë se me ngue. Plakit duhet me ja ngu fjalë e jo sene tjera. Se plaki është pi përvojës i ka marrë ato sene, nuk ka pas këtyne herë me shku në mejtepe, në shkolla, në hamama, dikun tjetër. Po, po, pi përvojës i ka fitu krejt këto sene. E, po të thotë baba tyje ngom se Unë jam për këtë punë. Ani be baba ani, qysh tu shti bro? Qashtu ja bojna? Ja bojna bir se na bje ma mirë. E me dalë ti kryen veti pa vetë hiq, çka s'mund me të ndodhë. Se ndoshta pi një plakit, një plakit nuk del kurgjo. Po del dikush i treti që në emën të këtyre dhe bon. Edhe apet jetë, jetë në terën. E ti ha dhe me babën. Na, Pse po, po rrezikon kaq tepër kur ai nevoja kena në të pa që ka nevojë, kanë nevojë gjoja, kanë kem nevojë na, ke, ka nevojë veni ku jem. Po, po, nuk duhet m'u gut. Se ai që gutet, gjithmonë e pëson ma keq. Vallai babë nuk e di sa ka me zgat, qështu veç nuk po muj. Po e babë sa do me zgat, tash të çka kimi bo, na nuk e dim sa do të zgjat, po se ata njerëz nuk mora kurrfar haberi pi tyneve, edhe pse i kom çu, nuk e di edhe a kanë shku, a i ka shku fjala atina në vesh, çka jem tu bo na, a çka s'jem tu bo. Na i kena nis për të mirë, e tash ti. Ha babë se s'hongre kurgjo? Jo baba, nuk u kam hangër kurgjo se jom bo, jom bo pelim, jom bo, boll mo. Edhe unë s'më po duroj mo po. Ka i letë be babë se kam u bo mirë. Po munona, unë me thonë ty ka jetë, vetë, vetë s'më po muna hiq. Po, po, duhet me duru, sa të mujna me duru, po durojmë. Ua be babë. Nuk po di çka me thonë baba më shumë, po kur dalsh, merri mend me veti, mos i harro. Fjalët e babës mos i harro se të vynë. Dikur atë bëhet vonë o bir, po si mos të ngojsh, a, a, nuk shkon më në tonë. Ani be baba, ani. Nëse po thu ti qashtu. Nishin por mend dil edhe kthehem. Se po shkove ti, për mua më nuk, nuk nxen më dilli. As hanë më s'ka. Kejt bëhet terr. Hajde be babë, se s'ka me bo qashtu. Ka me bo ma mirë. Po, po, mujnë e mi që ka me bo ma mirë o birë, po, duhet m'u rujt. Me ngu babën duhet m'u rujt. Vllai babë, masi s'po han bukë ti, unë Jo, ngina. Nuk o të më hongër heq. Po që na peqes ka një qaj. Ani, mirë, që ka dale. Po mirë, s'bone që s'hongre bukë se. Hajde se mirë janë. Ani be baba jem, ani po. Hej, inshallah, s'ndodh çka po, çka po menoj, çka po jem. Man, veç ka e, ka e keqja po më shkojnë, inshallah s'ndodh gjo. Një drejt syne, ato me më, më ndodh diçka, më zvet. Po pushoj pak derisa të vjen ky djalë. O bo, Hajde, hajde, erdha. Kokë kut pak, ha? Po pak. Po pak. A be baba jem, gjithmonë tu ma bajt gajlen qështu edhe ti, e tu menu për mue. Po, mirë, po. Po ula pak që kam. Po në për ty tu menu, thonë për veti për ta me e kom, e kom përfundu gati, e kom kry. A, babë, se kish nejt hala ti. Hala ki me jetu, o, babë. Po, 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 e I ri hala je, mos o nga. Po, mirë, po. Unë e sytë i kom krejt te ti. Te ti kom sytë krejt. Po të thonë që duhet me kqyr çka po bëhet edhe qysh po ja bojmë. Po nuk po di vetë, nuk po muj me gjetë zgjidhje kësaj pune që Na ka ndodhë kësaj ndodhie. A be babë, s'ki çka thu hiç. S'o kam hat as bukë, s'o kam hinë pjetë as çaj. Edhe ditë që po kanë shku dhe që po vinë po më duken krejt pa, pa jetë, të zymta. Hajde be babë, se ka mu bo mirë, se ka qënë. Hiç mos e ki dert. Po inshallah bre bëhet mirë o bir, po. Unë m'u nal nuk e kam jetë vallahi baba jem. U bo që sa vjet Jo bir, S'ka kush del mu më vra mos e ki gajle apo. Duhesh m'u nal edhe me ngu çka të thom une, qashtu me vepru se une po foli baba pi përvojës. Çka çka kum pa e çka kum ni, po të kallzoj që ti je i ri, duhesh me ngu mu çka të thom. Po s'më ngove mu tani vallai del ma keq o bir. Ani be bab masi po thu me ngu unë kam me ngu çka të thush ti. Duhesh me ngu. Pa izet unë mo nuk dal. Se unë nuk mësoj baba për keq, mësoj për mirë. Edhe nuk bën me zonë asgjo asnjë punë. Qatë punë që ta zosh në asgjo dije që ke hup. Ke hup veten. Po tani si ta hupsh veten Dije që e ke mshel edhe një një shpi komplet, një familje e ke hup. Duhesh me ditë fajin ton, Edhe mos me dalë ren e pa ren, po kur dalë me më vetë mu, e thomë bab, a dalë o bir, o bab, a jo. O bir, unë thomë del ose mos del. Kur thomë unë mos del, di që diçka, e kom një farë menimi të mirë, nuk menoj keq, e kom një farë parandjenje, se çka me bo, qysh me vepru. Vëllai bo, unë qysh thash më herët. Vëllai edhe gjave i shimi ju ka afru më. Duhet me dalë dikush në divan me mbledh atë atë ishim. Po, o bir unë po të kuptoj ty, po... Edhe po të marrë vesh, hej të thonë krejt. Pa dru kena meta, po. Po të marrë vesh, po, po tash i vjen rani që bohen krejt, po ato senet e mira, thonë, vinë kadale. E keqja vjen shumë shpejt. Edhe vjen ka nuk e prit hiq. Po duhesh me prit, duhesh me pas durim, me durim i mrrina krejt, pa durim nuk ka kurgjo. Vllai babë, mos e ki dert se nuk ka me bo kurgjo. Baba po thot ruju. Ruju, çdo minut ruju, Meno që e ki dikon mrapa, e ko e le keq, edhe këto duhesh me bo hesap. Se na jesmi kejt keq. Na jena tu kqyrë sytë e to, edhe më tepër, tash çka t'folsh, është e tepër, po po, duhesh me u kujtu, duhesh me u rujt, mos me harru fjalët e babës, Edhe që ka baba, ma shumë në s'kom, qa të thonë? Se për ditë më bo kry të vartët më të të folë. Po e më të folë për të mirë, baba. Ani be baba, ani, për të mirë ti për keq nuk më mëson kurrë, baba. E, sa tonë ta kish me dije që baba nuk më mëson për keq. A be baba, pe be qaj si nuk pite hiç, o baba. Tash o baba, po më duket të ka ftohë. Jo, bir ka bo akull. Na. Na, s'po pihet as çaj. As çaj s'po pihet mo. Vallai baba dhe jam i ka ftohë, po. Po du me dalë deri në Zabel, po është që ti. Që ta drusha më kanë metë, me mujtë mi marrë kadal kadale. E te birë po shë që të. Po jo, be bir, ku nuk muj me po shu, po del, po mos u vano, edhe del, po të thonë, del me 100 parë men. O, be, babë, po hiç mos u bon merak se... Fjalën e babës mos e harro çka kum thonë. A be, babë, nuk e harroj, nuk e harroj hiç mos u bon merak se kam me rujtë, qysh të më thoshte? Thonë, po rritë edhe pak edhe... Po menona çka me bo, qysh me ja bo kësaj pune. Ah, më vis. Kur të kom ble, kom di se Ti ki me ma rujt nerin e ftyrën e krejt e kom dit që ti ki me ma zdrit ftyrën ishalla do zoti. Sot i paska ardhë momenti me zdrit ftyrën tem e të mëhallës tem e të fisit tem. Oh, më dhe se. Sot e rani, baba. Me do me qitë pushkë për ty.